punoj ishme me gurë. 2 kilometra gjysë në dalë ke qeni shpisë për pora, i qitë ke 2 komptën në gumë në ramë Trakovicë, dhe që zdike me qelë gëjnë me onë, a mëjtë shqyqyrë që pështuhet për reziku. Sot shkon hendë në vërë, në shkënë salën, në shkënë me helikopterë, në shkënë me tengë, shuhet kush telefonin në ndërë, ving, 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 as a mujtë, as a mujtë në erë dhe aty shria së dikje, për qëta hu prahmeti, hu respekti. Si pas ti e pjallën fojnë ma shumë prindë, dhe? Po, e prindëve, e prindëve, gjithë kujnë e prindëve, se për pora nga të mëtëre, dyur një vojzë e një shpije mës me ditë baba i vetë ku konë, ajo qiko konë e huja. Sot 24 orë se di kush ku ka qikën, as ku ka gronë. 24 orë heq, dalë, shkojnë, vinë, liria, shtoj ka liria. Në drugove që këni qenë nën vlazni, edhe? Nën vlazni e 5 më vëtra jemi. Të rëgëm, qështë ju një majtë atër, me qëka këni jetu, me qaj një merë si familje, përveç me pulësiseve? Nga, na këna pos pak venin e thyëshëm për me dole atje nalë, për kër e dole atje, oksigen ka pos të mirë, ajre, këna pos me pëmë, me tëmi këmi pos atë. Nonën e kom post ka tunit pa kashticë, nonën e ka post 5 vlazën, një ka gjallë që e përshëndes me Mehmet e ko emnin, tjetjen dhekon, i ka një mua nonës, i ka një mua, ta shumë i ka një mua, qka pa hesap i ka një mua, një mua e tre, seher e nërë thotë që nërë me i traktërë, i ka një mua gjithë, baba ka punua një avërë qëtu, Rahmet Shpirti Kosë, u munua dhe me të shlice, me dësene, po mirë, nuk këna posë qaqë pasuni, po e këna posë fjallën e babës, ka thonë baba, po, jo, jo, kryo, thejke, kur thëmën e ura, ju qënë, për që së thëmën e, ju zonis du mjau një, që ashtu konë, loj malë, në kapri, është 2 vjetë për në mirë, është e kojem në përshëndes, po i thena balë, krejtë i thëmë balë, edhe kur shkëshmi në malë, me në sharë, fëtëf dimën, pasha zëtë, në që ditë zëtë, kur t'i preku duart e mi, am duke që t'balit i këpë që na i hukatke, na i nëzejke në malë duart, e ajna ka për i mirë, më një balit, hajde që këne, hajde që këne, edhe s'ke maturën, jina konë, pasha i konë i martume, te tjirë pa martue, si që edhe s'ke maturën, jep ke gasin, na u qeshme, su krushtria, taqme, sëtë duhet me qitë keren shtymë për jashtë, mus mjallë nëzirë gjumin, po mërvesh i lonë dyrë qelë, se s'drypë kush pe i kere me i mshelë dyrë në me qelë, po të mjallonë gjithë ditë në qelë. Qështë? A i kishtë baba dhe nona kushtët me qaj u shëjke juve gjithë këta thmi? Të rëgëm, qëfar ushqime e kujtën të ashtë nonës pisoj, pidurve të soj, atëherë kur që e ka pregatit? Nga, tëna ishqime që i ka pregatit nona, edhe jo veç nona e më përgjë dënë nonë jenë konë matë mira se sëtë. Se një spec në pas përgjitë në fërtejere që i thëmë na, këjtë mahala e ka njerën, ose dëmazë, a një vëhën e pas tyje. Sëtë që aty botë buka, derë dhe që aty mishpëret, kur farere së njën, kur farëshia nuk ka. E tëna i ka përdojrë nona, që të që jenë sëtë, i ka përdojrë pa tërë kemi hongër dhe buka lamojtë, kena hongër i thenika, pasëllë, këmpirë, flia, flia të ka lamojtë, a që besa, që të knaqëshin, tëna të mirat jenë konë. Që të jenë konë tëna, edhe dorë dha ujë që shtike ngrata në tërshi, na i qëtë ke, po e nako në sukur këllësht që të rëzhanë, që thëmë një fjallë, ta unë një ajtë e nako në. Pe vlazni ju në më konë maj vëgli me trëpë, edhe sëtë një maj vëgli me trëpë, a mu e nako në shënë është tetoni nako në. Po mirë sëtë jemë, teton gjallë jemë, dojën të martu me dhe një atë dësi ke martu halon, po edhe ata pritën më martu e, me që mirë tonë kanë të mirë. Une, këna post ka lëzua në fillim, dhe në të katër të nukon një 2 kilometra nga të rejdojve që të nukon, të anaj dikur të 5 në 6 në këto dashke marën kërpën dhe. Po, nuk jem shku dhe në 8-ën, jem gjuë në muzikë. Një arsimtari me të isë, u ka nërë në për klasë aty, ishte keme kënue, e një me më shkike pak zoni, edhe murë që ashtë të murë një vla. A i vla të ashtë i bje vjelinës edhe kënën, edhe u formuëm si grëpë, i përcilëshim të femë në aty, hajt, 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 ne që ishin në për festivale, ka mësë kur një dinarës në epshin, kur, veç minjërë, thëtë baba nëmë gëfshi mua, thëtë gjunë në shahiri, kënuëm një 10 vjetë, qaj vlo që e kemë Gjermani u tërhëtë shkëj, të na i morëm këta grupin që jenë sëtë, që i përshëndes agimin, sëkullin, arsimin. A dhe merë mirësh me muzikë? Po, marin ata shukët, falim njërësu marin, ka herë marin. Edhe atë pëlqen. Valoj, drejt me të kalëzu, për të kalëzë i kështu.
kur shkojnë darsëm, kur delme më përcil, a i zëti darsëm, se dhe mësafer të rendë që dalë më përcil, jem gjendje me kolla tuhën. Si mësdim më përcil, unë eftuf në krejtën pse irla. Se porja nuk është gjithka. Kom qef një nërë më mabu një respekt me mdalu që jërë shahiri u shemëll për marë. Se jeti me hi aty s'ku kur t'in tupë thmi dhe mësme ditë kush ija pse irla të kirla. Cili vend ka prit mas mirë ti? Po, qëre? Përveç vendit tënë. Nga, neve në karo më shku edhe në Shqipni. Në katën një në konë për Shkëpi. Edhe konë bëbe grupi që mua ati i gjallëzve. Nuk shkaj mua aty. Ne për Kosovi në konë tënë vene, në konë mirë kem kaluë. Kena posë mësë marveshje, kena posë që kena hupë rrugën, në shku me kënue. Edhe kena përzi e këllonën me tjetër darsëm, në shku në tjetër darsëm, në shku me marnusën pa neve. Ka buva ki, ka ndëgë, në shku këna marnusën, pak për që të shpia një kilometrë, u dalë qaj cari që këndë me qatë nusën të kaluë, ja ka marrë pej kërri edhe në këthy paporë pasen zëtët. Këtu ka ndëgë. Gjithë që ka ndëgë? Qa ndëgë, po. A ma është edhe interesant kër ndëgë në këto ndëgë? Po, e valdo interesant të veç, me i hu partë nuk ka laj 4-5 orë, me kënu me i hu partë nuk ka laj, po qa me bu ndëgë në këto? Po të regëm ndarës me në tane, s'po dita shak e bëa jo, ke kënua po jo? Nga, ndarës me në teme, e moj menë si sëtë, para dite i këmë ruit gjonë, se më ka ardhë marre pe i dojve me marë pjesë aty. Një levadhi kanë pritë, dë njipa, dë vidi shqicit, të ramën trepqe, bastria e baharia i përshëndestet, dhëtë njën e shtështor, njën e Gjermani, ata e nërë kanë kënue, dhe i dikurë. Kër i kompru në gjonë, kanë tonë musafirë të aty, që Raef, mere sharkin, atër sharkisi këmëra me vla, me i kënu një 3-4 konë. Edhe e më que, e këmë marë sharkin, edhe i këmë kënu një 2-3 konë. Edhe në me të unëzën që aty, këta kanë vazhduin shkue. E kanë prurruve për në qështë. Tërgëm pak historinë, që shë njeftu me bashortën, a ka qenë me mëset, apo e ke gjithë vetë, që shka qenë? Ja, me bashortën me mëset. Jëmë konë me kënuën e të ta maheret. Edhe ta naj, që aty në një për tyne, në një për tyne, i paska pa onë e babalaku për mu, ashtë i martu, ma në rena, diska, dhe të ju, dhe të vëllohetet, ja gjitha i rëpë. Pa imësiti, u konë, së do gjallë, po këtë gjaj martë për i guvije. Edhe, i thetë baba, hëtë për shka. Une nuk im shku me këqyrë, Rubin. Shku në nëna e ka këqyrë, e ka begenisë, edhe, kur arë mësiti, me pru fjallën. Që të dy mëta që tash binoke kanë morë defen, një nërë të dritarja e ëtës kanë pritë, kur për bë për hajre. Pa e pini atëhere, jënë konë të farë, u the ishin, qysh, malina, i qeqmi pak, të nëj me uja shtë ishmi. E pini e kovën, e pret që pëqët, e pret, unë ishë anë qështë unë gjënë të ëtës. E vërtetë, o konë kje din kejpë të rëthona, edhe baba i tha bre më stofë, tha që ka puna pe atë jetë, tha valla ha që unë komë, hësë ndi ja pazonë zëtë, edhe ta ja kanë dhënë. Tonë që unë në komë, unë së mujta mu që ue. Më shuën dy komëtë. Që shto konë? Sha zëtë që shto konë? Emocione? Nuk e divet më shuën dy komëtë. E ta i masa njëna, hash më stobre, për ti ma këpu të i mytin krejt e kalë zëve. Dhe së më punu në komë, që unë komë heqë. Të rëgëm sa vjeqarë ke qenë? 23. Sa keni nejtë në atë ku në Runaz? 2 vjetë gati. Se ke po asë njërë qatë qasë? Ja, se kom po edhe nga taj që kom puna. Djali, kusherin e cojna, u marë të ike. Edhe, janor nga kanë gëdit, i thash babes, rame shpirti, po së thash unë së më i shkaj, me kënu atje. Jënë shku vlaznia. Kërin hinë nëtë vlaznia, se në i kom pri kongë gjithë. Kërin hinë nëtë, thënë ku e dhonëre, la nuk orë. E kanë dhez një kerë, e në që e normë kanë marë. Atër kemi vesh tjerë që kena vesh, edhe thash baba, a marë më shku, jo, baba, dhe profesionin e kje qushka. Edhe e me shku e, a i ki pas dy ëda, njona në fillim, tjetra këho, edhe jëm hi, jëm ullë aty, i kena njës muzikën. Edhe jëm konë me kryu si pej dere kështu. E këshin zonë ata, mest një dhonër të vetë matë mëqëm, ka priftë ka gratë. Edhe shtenën në qësh, një 2-3 grushta e dhanë. Ati dhonë. Si hajgorë? Jo, jo, për me vëllohi, si hajgorë, jo. Edhe tash për i thëmë në të lajtë, grushtë të me, nga të me e jesh,
Tham, qka ko që ato? Tha, dhonër dhe e kemë, tha, për rehin. Ky vlo që mi bike vjelinës, më tha, bolit bë në gotë, se në reni e ti që tash. Që shto konë. Edhe atë ndodhe në ajë sene. Jo, se ndodhe në, po në kisha nevoj me dollë për jashtë, po të nëjë modë, qysh më dollë herë për jashtë. Dikur thëm ati miku, që dollëm dhe për jashtë të burë, edhe dollëm, po mirë, këm kalu me ta. Se pas ke po në usën? Jo, po nuk e kam, kemi kënuat shtunën edhe djelen. Edhe tash, mësiti, u konë këjshi i ty në që ka përvëllë fjallë të mira, dhonëri pa kashticë. A i mësiti, pa atere ka posenën. Tash, për me i dollë fjallën atina, kemi kënuat shtunën dhe në dytë nacë, edhe vijë rëngrat, e ki pa prej pulla 2, e ju ki pa onë djelve më silëshëni, ata më shku, sa në e në komis vlaznia, më silëshëni, se për ju këthejna dhe buk natë, natën që në në tu të kënue. Vlave ma dhe shku atje, u i ko marrë të atjert, e më nisë në dytë natës, po pe ati katuni, e marrë katë në temë para një ore, e gjysë kom nuk më në vjenë, sa të s'këna pas kërë. Jëmë shkue në drejtore që ati mësitit, atërin kon drejtore të drunit, i kam pas dë thuma për jashtë. E na i bojmë dhe briskalica me këpu telat, edhe ja këm hjek thumat aso i dritarje, e këm kap zjomin, këm këty i parin mrena. Edhe jenë hi vlaznia, e këna nëgjit, e këna qil, ato këna nëgjit zjomin, ku orë një qik saba, me i marë gjezvet, me i qita ta kafe të rëpte shpis, ku na ka po neve 4 vete e rota, aty që i ka ka vërti. Edhe u shku i ka ka lëgjo babzet, e orë babave me lëvoqk, që shtu konë. Kërë më ka pa mua, thash, o, bëhëtër, thash, a ke thujet mirë për mua, thash, po, thash, gjamin s'ta këm ty, thash, nuk këm bujt të mes, thash, me të kërit ty edhe vetën, thash, po, këm bujt këtu. Edhe na ka qitë kafe, e jemi qua, jemi shkuta, kemi kënu atje. Që shto konë? Tërgëm tani mas dë vjetë je martu, a bo në darsëm, ose, që shka që? Darsëm, po, ka bo baba darsëm edhe nga, atëherë konë rishe. Une, kërë më ka folë, zëti mua, në mahol teme, kanë lindë dhe 6 qika. Kuptan. Nona i ka erë gjëna ty në më ju kalëzue që ka linë djallë. Kër i ka vetë rendë që ka kene qika. Tanaj e ka mojë tri ova një muaj për mua më sheft, ka onë edhe mua më ka linë qikë. U ka orë gjëna. E tash balën bolë, këna pos një këjshi, i ka pos veç dy vojzë. Asët i ka gjallë, a i këjshia ka bde, gruën e ka. Kër puna me bo darsëm, fjallën me qitë, ta baba mos kënëni. Sa i tha nuk ka djel heq, ta unë e dytën bebeja, i tha e po mbjet gjina pejtina, nuk i kalon qikat me knue, me bozhurën të madhe. Qështu konë? Për hatër të këjshis. Për hatër të këjshis. Qëfar këjshi lako atëherë? Qështu konë, pasha zëti, po sot që ata këjshion, i falendrej tonë, vinë nërojnë këpështje me shpi, vinë këjshia pe atje, dverin, rinë, hanë, qatë kena mundësi, mënëna me nëru, me respektu. Knaqësim, matë malën, shpirë, temë, nuk ka se kur të mvje këjshia e të maqil derën. Dhonë re, nuk ka qare pa ardhë. E ka grunë që aty, ka thmin qara, si lasë, nuk ka pa ardhë. Daja mos për vje, pe i që dekë, nona dajtë mos për vinë. Edhe s'kije, qështu. Po edhe dhe nërë, pak, diqysh, se në e më dhonë rriti kujna. Po unë e të meshtë, dyhen vetë, ashkoj, ashkoj. Pse nuk shkanë? A ti pse? Udat jenë hjek, babalaku nuk është. Unë e kam qef kur të flasë me mguë, se unë nuk flasë vesh me i gjuë që ashtu për i dhoti që kam pësim atina, edhe marë pësim për i tina. Ta që jenë bodë telefona, jenë bodë dhe thmi tjerë, jenë bodë me qasi me tjerë, me telefore, edhe kam qitë e kam lonë, vesh në i për hajrë, edhe rralë që shkoj, ata vinë. Vinë e kanë mëtërën që atë u bëjë nërë, ka i herë marë që të linë i bje, ka i herë fyllët, se i bje fyllët, s'ka që i bje. Që të në lapës, besej që i ka që i sëgurone, jalo ka i valë dy edhe ecin. Po kur ka pasë oda, ke shku shpesh me nejtë mitë? Po, kom bujt, po, kur jenë konë katon atje. Ta shenë ardhe këta, 500 metra vija i rure i kom gatë. 500 metra i kom gatë.